U ktheva. Se deshti, a? Pa u lodha pak psikisht dhe qështë tash. I kemi 28 copa të mëdha të vogla, total. Të i bim për Zvicrë, i shesim. E, sa është dikun, sillet 10.500, 9.500. Që ty pari Që ty pari, po. Okej. 8.500 në kanë ep, s'e kemi ep. S'e ke dhonë. Kemi majtë dele, lop, baba im ka pas edhe, edhe kual, ka majtë, me 40 copa kual. Ne i mojmë vjetat e i shesim vjetat. Me tamël heq, a? Ja, ja vlen, ja vlen, ja vlen. Tha për vit të ri veç? Në gjashtë e 20, në gjashtë e gjysë ja fillojmë. Po, po, i kam, i kam me i fjalë, i kam si, si klienta. Po, nuk... Po, në gjithë jam... Një kom nejtë një 7 vjetë e gjysë. A ke nejtë atje, a? Po, këtë Friburgut, një, një, pa erë thirë një veni. Gartenbau, që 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 kom atë është edhe firme se kom qelë. Se e kom qelë. Që sa keni qelë? Do më thonë që një tre muj kom qitë reklamë, ata është e kom regjistu i mënyrë tregut, do më thonë me regjistu me krejt i kam. Përshëndetje për krejt, sot jena te Xhelal Gashi. Mirë se keni ardhë. Me vizitu. Ke të punu diçka që tu? Pa kemi që të punu me jetë gjallë pak. A po bon puna Xhelal? Mirë, mirë po shkon puna, mirë, mirë, me bereqet, mirë. Sa copa i ki ti? I kemi 28 copa të mëdha të vogla, total. 28 të mëdha të vogla. Po. Hajde, himi shohmi. Po. Ka kemi hi që knej. Po, që në qëto, edhe gjysha janë poshtë atje. Kismet shkojmë edhe atje poshtë. Me po, po. Në dy venda pi mona. Po, në dy venda. Po. Hajde u bo, hajde shkojmë poshtë. Qëtu, shka janë të këta traktora, Xhelal? Këta traktora, këta i bim për Zvicrë, i shesim. A, a këta, do më thonë, për mi, për mi shit, jo, no? Po, po, këta tre tash i kam për, për veti, tash të... Qëta janë me ty, a? Po, po, Hajde i shofmi. Që kjo Landin, a? Po, Landini. A po të kryejnë punë këta të tretë, a? Deri sot po e tash Pa ta s'bon, a? Ja, bësi edhe. Qëky i, i ri ku do këta, i majtëm ku ka mirë. Që sa e ki këta? Këta kam... Diku që dy vjetë kam Që dy vjetë, për Zvicrës. Sa i ka bo ky? Sa me kushtu? Tash varet. Kur e ki marrë, sa e ki marrë? Po tash, faktikisht nuk, nuk tregohet çmimi sa, sa e blejmë. E qa? A, a, ti mirresh me shitje. Ja, ja, ti s'po të sa e shet të E, sa e shet dikun, sillet 10.500, 9.500. Qa ty pari Që ty pari, po. Okej, edhe ky? Ky, ky ka çmimin dikun 8.500 në kanë ep, S'e kemi ep. S'e ke dhonë 8500, a? Çfarë marke është ky? Ky është Massey Ferguson 168. Është diçka Ferguson veç ku ka ma i ri diçka. Diçka është pak më ekstra si si do të tjerë. Çka ka ma ekstra kjo gjë? Ai ai tjetri është është me, mekanik. Ai njeh mekanik. Unë veç isha kështu. Ti veç veç kështu. Edhe ky Edhe ky është Ferguson edhe ky. Ferguson 148 është pak më i vogël. Perfekt. Ky ku ka sikur këta legjendarët veç pak më i ri, a? Ç'është? Loç ku ka. Po. Apo këto mjetet e punës këto kitë për mi shit, a? Këto, këto janë për me shit që për momentin. Perfekt. A, a pja vlen puna Xhelal? Me bereqet, mirë, mirë, mirë. Perfekt. Se na, na në punë shtetit s'punojmë kërkon. Veç me qëtë punë, a? Me qëtë punë të është... Që kjo është shpia jote, a? Po, shpia jonë. Që sa e ki këto? Këto fill, pa, pas lufte e kim pa maru. Bravo i poftë. E, hanë e donë me qëtë punë, a? Po, mi mirëm që një Që një 10 vjeta ma shumë, po. Hajde, apo shkojmë poshtë? Po, po. Që një 10 vjetë, me sa copa ja keni nisë, Xhelal? Po, me, me, me lopë. Po. Ja, me lopë qysh, në edhe përpara, edhe para lufte, kemi majtë gjo. Po. Kemi majtë dele, lopë, baba im ka pas edhe, edhe kual, ka majtë, me 40 copa kual. 40 copa kual? Po. I ka majtë, a? Tash ma i keni hek, ja, kual që i kemi hek, edhe atë kemi hek, që i vllau i ka do, do dele këtu, e që kështu. Vllau? Jeta bujqësore. Ky vllau, a po. sa copa i ka vllau? Ky ka dhe cilë më duket kanë një, një 60 copë. Jeni doma? Po, jemi do, ky. Të mira i paska. Çfarë janë këto? Këto balusha, si. Shtu i kam edhe këto do lopë. Hajde i shohim. Se dëftova në stallë djalit mixhës. Mm. Këto ko kanë t'reja kejt, a? Po, t'reja. Lopë, meshkuj femna? Je këto këto femna gjithsej. Ti, Xhelal, a po punon me mish, a me tamël? Jo, ne i mojmë vjetat e i shesim vjetat. Me tamël heq, a? Ja, për momentin jo. Perfekt. Në fjalën të mishit. Të mishit. Të më thonë edhe lopë edhe... Bi ka kanë çfarë kanë veç për mish. Këtu më më shumë vjet vjet më shkoj Më shumë. Po të tash ke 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 rritet, ke shtohet, domethënë, kështu. Perfekt. Hajde vazhdojmë. Dej në sa copa pi kultivon mrena vitit Xhelal. Tash më mirë janë 28 copa të vogla. Ka raste se zvogëlohet numri, kërë jesim qitë numër, Po. tash shofim. Sa në vit po mrrin mi shit? Faktikisht në që të vit në s'kemi shit shumë. Se që është erë momenti Që është e ka rrok- E, e rroku. E rrok faza. Po faza. E tash ky vit pritet, Tash në fund vitit tash te a ke shit si vjet e Si vjet jo, tash jo. Qit e, 2026. jo, jo. Hala jo. Jo, po jo. Tash ka funi vitit pret miratu, a? Po, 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 Sa- presim fund vitit. Sa copa i ki që i dëm i shit si vjet? Po tash shohim sa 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 i shesim, sa i mbajmë. S'ki, se ke bona Ja, alo, alo, si kemi po plane ja diçka. Okej. Ferma që sa i ki këto shtallat? Këto e kemi marru qysh pas lufte. Këto të thash djali aq se ka marru, po tani ato të në në Gjermani. Kështu e për për zajone. Perfekt. Ë, i shymin apo mundi mi avo? Po, po, po. Po shumë kam mjaft. Ki tokë, po punon hiq? Tokë nuk shumë shumë po e morëm në në kështu atë Me- se e merrni me qira. Po, po, po. A pja vlen më marrë me këtë? Ja vlen, ja vlen, ja vlen. Më kush ti fort, ja vlen. Se çfarë s'ka bujqësia duhet më hyp. Po tash të shohim. Dhe me thonë që to ti e ki punën kryesore, Për punën momentin, bazë. po. Që, ë, që 10 vjet me qëto po mirësh, ha? Do të thonë të të kohën na na me me bujqësi mirë. Tash të vera po na vjen, Tash të shohim që çfarë verë po na vjen. Inshallah vjen vera e mirë, jo sikur kohën e kalume vera e kalume e Po. dobët të kona. shumë kon temperaturë e madhe. Juve ju ka dëmtu në grona, ha? Neve po pak shumicën po. Na na nuk kemi mjellë shumë grunë, po Ma shumë kallamoq, ha? po. Na normal veç sal salash se se, se bojmë për lop. Hajde Xhelali hina i shohu me, Po. hajde me bismillah me kom Me bismillah. Mashallah, Mashallah paç faleminderit. të mira ku kanë, ha? Të mesmi janë, Këto kejt mishit, ha? po po këto tash do të thonë këtë vjetat se ushqen tu edhe Që ta vjetat, ha? po. Që sa i ka bo ky? Ky ka sillet një dy muaj duket kështu. Dy muaj, ha? Që ta kejt një kohës, ha? Po. Perfekt. Këta për vitëri veç, Kush don veç bio? me shbio, thoj hajdi te Po, po. Xhelali. Që që ky ku ka shumë i mirë, që tha i mirë. Ky ka një muaj e pak. Shere. Një muj e pak, ha? A po pen hiq? Po, po, po. Perfekt. Shere. Edhe që të saj pas këtë, 3, 7, 3, 6, 8. 8. Këta... Këta- Dhe një i vogël kishte. Këta kejt janë si vjetit, ha? Po, po. Perfekt, qëre. Tash do të thonë, ja, tash atë i bjen pak më vitin e kaluar, po kupton? Ka funi vitit. Po ç'është? Ti me vllahun po punon Xhelal, a? A po na kallzon qysh pe nisni ditën, apo qoni herët, a shka po bëni, a? Ditën e në gjashtë e 20, në gjashtë e gjysë ja fillojmë. Gjashtë e gjysë veç Po, po jem këtu. jeni këtu, Po, po, po. gjashtë qoni, Po, po. ka një kafe. Kës me, me, me një kafe, edhe vazhdojmë. Të të ditën që të në kom. Apo sa po keni punë këtu? Me bërqet, mirë. Kështu, po Kështu, thon. e, koha, po, po, po sillet për një një orë i krymë. Se jem, jem vetë, Po, do një më thonë orë- një vlla tjetër, tre vetë, jem, do më thonë, për një orë i krymë gjithë. Një orë në mëngjes si ratoni, edhe tani edhe një orë mbrëmje, a? Ja, ja, edhe herë në mes mesditë, qesim salazh. Okej, Tri herë në ditë. Tri herë në ditë ju Po, po, shitni po. me hongra. Perfekt. A a piqon me na mishtore Xhelal, a vini marrin njerëzit? Ja, ja, vin, vin i morin. Do më thonë, Po, po, i nuk- kam, i kam me i fjalë, i kam si, si klienta. po, nuk, nuk i shet na Viti, për vitin e mishtore. kaluar më kanë thirrë, s'kum pas, tash në fund vitit, Janë të prit Po, gjinja. janë të prit. Shëshër, elhamdulillah. Na Xhelal, sa vjet i ke boti? Unë? Hajde vazhdojmë edhe pak. a, të tash të, të, të vitit më mos pyet. Mos me vet, mas vet shumë thu edhe ti. Po unë që të punë be Po, Xhelal, po, e kam. të kuptoj, të kuptoj. Unë e veç me vet. Po, po. 42 jam. A pengon ti vllavin ma shumë a vllavi ti? Jo, është puna si jemi, i kemi punën me razi shumë. Nuk e pojmë një, një, një pazar të vogël pa, pa, mo, Pa, pa u mirë vesh. pa u marrë vesh. E pe blejmë qëta, pe shesim qëta. Perfekt. Si jem tre vëllezër, domethënë, edhe nëse shkoj bashkë, ajo është i dam. Domethënë, kemi një, një razi pramense. Bravo i koftë. Edhe në Zvicër po shkoni, a e keni dikon që Jo, shkojmë, unë shkoj, unë shkoj. Unë shkoj me me këtë tjetër shkojmë. Ku pi merrni në Zvicër? Po të të bëj që të shtë i I keni Ne rënë, lidh puna, din. që sa ja keni nisë kështu me Zvicër? Po në Zvicër jam Një kom nejt një 7 vjet e gjysë A tani. ke nejt atje, a? Po, po kom nejt. Ku nejte? Që nga të nga të nga të Friburgut në një pa herë thirrë një vend i vogël. Edhe u ktheva, a? U ktheva. Se deshti, a? Pa u lu edhe pak psikisht dhe që është tash. Se, Ma mirë. sh- Me shka u merrsh atje? Unë mirë në me këtë Gartenbau kështu që kam tash edhe firmë se kom qel. A, këtu e ke qela? A edhe këtu e ke qela? Po po edhe këtu. Hajde, Në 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 për borë. Ha, po hajde kallzona, do më se po shumë që shkruaj ke këtu Po, Gartenbau. po, ti ke po, po s'ke vetë edhe Që- që- se pas ke nu merë mirë. Po që, ga, okej, Gashi Gartenbau. Jo, jo, hec strog me ty, mos tanin. Do më thonë, që këtu, Pa, pa, pa. ju po punoni ma shumë në region të Istogut këne, ja? Tash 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 e kom qel, Që do më sa thonë- keni qel? Do më thonë që një tre muaj kom qitë reklama, tash e kom regjistruar i i mirë tregut, do më thonë me regjistru me kredi kam. Bravo ju. Po, po, po. po. Tash, do më thonë, para dite këtu, Tash- i rahatoni këtu Tash- edhe, tash a keni marrë ndaj klientit? Hala ju, se tash viti, fillimi i vitit është pak më i zëshëm, derisa të kyçet njeri. Po. Kam do, po Derisa t'ja nis derisa tash, të nisim me bismillah, me normal, me me. hen që shkoj pranvera, më zë, po. pi qytashit Po. ja nis, kështu që kejt regioni i Istogit që jeni që kjo e keni njerëz me përvojë Po, po, po. Zvicrës, punën e bën si në Zvicër. Po, vallahi. Kiti po. ide pi Zvicrës e ke marrë, Po, a? po, po. Këto këtë mësimin e ke marrë se gërbeti edhe të jep shkollë. E, a ke pas gjithë ide që kur të kthehesh me, me hap këton? Po. Po, kom pas kështu që A i ki mjetet e Po, që a i ke bo? po, po, i kam. A mujna mi po të... Kam dy, tëna 100% si kam, po do, për një 80% i kam. Tash edhe Më një vjen herë, edhe pak një- një- edhe një herë shatë shkon edhe një Zvicër dy edhe, copa. edhe rahatona. Po, po. Me ka dalë, në ka thonë mi bo tëna 100%, po. Normal, ka dal, ka dal. Sa një, nesër një. Inshallah të hecë puna. Faleminderit gojet lumt. E na shihem për të mirë, Kismet, inshallah. E Allahu të shpërblej. Amin, faleminderit se ju. Faleminderit. Kështu që kejti Stogi sheni në gurbet, Faleminderit. që ku e keni numrin, edhe kontaktoni Xhelalin. Faleminderit.